trëndafil I qamëris, të qafa botës, unë da bota jonë. E unë shpesho të prova para fletës e bardhë, që më desh të mbush me shkronjat e zezat e pa fuqis. U të prova për para dheut, pa mëmë, e mëmës pa dhe, se njëra pa tjetër nuk bëjnë do të më dhe. Një natë në ëndër, mi pëshpëritet sa fjallë që moqme. Më the, jemi tre, unë, ti e dhimbja, po nëse vjen, dhimbja do ta mund me ty, e nëse nuk vjen, dhimbja do na mund të dy. Të thash, jam me ty, po flasim me një zë, e ëndra iku, e ne, si shim një. O, trëndafili qamëris, sa do doja të më shponin gjembat e tu, që ta ndjeja afërsin tënde në thellësin e shpirtit, e të më përgjake trupi për hir të aromës sate, se shpirti mërzitur nga mungesa e saj që do, I ngjan shpirti mërzitur nga prania e saj që nuk do. E jeta pa ty, më bën që as një pamje të mos mi kënaq këta dy sy. Jo, mbase nuk di shkruaj, po dhima më bëri poet. Këto fjalë nuk vinë në botë nga lapsi, por nga malli ndarjes. Si mund të thot goja diçka që shpirti se ka brenda saj? Si mund të shkruaj jetë mos jem vetë poezi? Si mund të puthë dhe një herë o trëndafili im në qamëri? Që të mbahet mend si puthje për gjakur në histori. 27 qershor, 27 plak në shpirtin njerëzor. Ky muaj që ndan mesën e vitit më kujton ditën ku do të ndahet trupi prej shpirtit. E trupin nuk u lë amanet, se ai takon dheut. Pas shpirti nuk u lë amanet, se ai takon qiellit. Amanet vetëm në poezi që t'u lexoni njerëzve të mi, për trëndafilin tim të vyshkur në qamëri, për trëndafilin tim që do të lëzoj në qamëri. O trëndafil I qamëris.